De oferta de Beograd, që e nëzorën Aleksandr Jablanovicin nga Gora, të zbrazët i gjithë presionin për lullëzim e temin, është e pa drejt. Si mund t'jem unë kryeministri në një republikë demokratike, nëse nuk jemi drejt? A edhe t'ishte e pa drejt. Dhe mos harroni, dhuna ma e madhe nuk është bënë Lëvizaveç. Në Zveçan ku s'ka pas mbretor. Me datë 29 maj e hënë në ndërtesën e kuvendit komunal në Zveçan, ka pas kryetar, ajo dhuna e madhe. Pra s'ka të bëj me kryetarin kjo. Dhe prej tri komunave në veri, Leposave, Zveçan dhe Zubin Potok, dy komuna nuk e kanë kryetarin. Pra nuk po arrin as të gëzohen që s'është kryetari aty, po të gjithë po merren me urrejtjen mbi Lulzim Hetemin që asë se ka menduar që bëhet kryetar. Por ai është sot aty rezultat i procesit demokratik të zgjedhjeve ndonëse me dalje të ullit, por të pranuara edhe si proces, edhe si rezultat nga faktorët ndërkombëtar e edhe betimi i tyre. Me datën 17 mars, një ditë para se të shkojmë në Ohër për atë aneksin e zbatimit. Neve faktorët ndërkombëtar na kanë premtuar. Nëse bëhet aneksi i zbatimit në Ohër, ne ju garantojmë që lista sërbe merr pjesë në zgjedhje. Unë kam qenë i gatshëm që lista sërbe merr pjesë në zgjedhje. Për kundër asaj, çka kanë thënë për mua e çka i kanë bërë Republikës tonë politikanët e listës sërbe. Unë kam qenë i gatshëm. Dhe a dini çfarë ndodh? Zgjatet për 5 ditë afati regjistrimit. Prej 17 mars, 22 mars. Nëse duan të marrin pjesë, pse jo? Ju ka kaluar afati, po e zgjasim afatin. Ne bëjmë aneksin e zbatimit në Ohër me 18 mars, 19 mars, 20 mars, 21, 22 mars, lista sërbe nuk aplikon për të regjistruar. Që të bëjmë ne tash? Smujmi i marrë listën sërbe me dhunë me garonë zjedhje. Faktorët nërkomtorë ne kam premtuar që ata e sigurojnë këtë gjë. Pra ndaj kemi zgjatur afatin. Dhe është bërë aneksi i zbatimit. Më në fund thame kemi një kandidat sërb, në Leposavić po fiton Aleksandr Jablanovići, dy ditë për azje dhe vajtë rëhiqet. Edhe tash, i gjithë arsenali kundër Lulzim Hetemit. Ashtë e pa drejtë kjo punë.